erdhën nga Beogradi në Suharik, kinë për të reguluar një gabim në këtë letër njoftim. Por në fakt, krejt këj dokument që klani e posedon por nuk e shfaq për shkak të ruajtje së identitetit, që usëll nga një avokate serbe e autorizuar nga një tjetër person me vendbanim gjithashtu në Serbi, bashkë me një serbo-kosovar, ishte i falsifikuar. Këta duke ndryshuar vetëm fotografi në pronarit të disave nga këto toka, dhe shën të fitojnë miliona nga shqitja e tyre. Në këtë pjesë të fshatit deloc të komunës Sësuarekës Suarekës në 10 hektar tokë me vlerë të rratë 1 milion të eurot të një pronari sërbë, që dy sërbë të tjerë po ashtot dëshën të jashesin tokën pa djenin e ti bile duke a falsifikuar të dënat personale. Që blirë si Kosovar të shpëtojnë nga këj ma shtrem, policia e krimeve ekonomike i arrestoj të dyshuarit kur këta shkuan në komunë për të marrë dokumentet kënë se pagabime. Kanë ordë mas 4 apo 5 ditëve tjera dhe në momentin që kanë ordë në zyrët tona, kemi lemruar policinë dhe me ordën e policinë kanë do dhe arestimi. Kjo që u bë edhe mendime e komunës dhe noterve, po cilësohet sukses me që u parandalua shqitë bleria ilegale. Nëse kishin arritur që ta përmirësonin atë gabim të kënumi personal, kishin vazhduar me procedurat tjera të kënoterit. Drejtori për pronë dhe kataser Arment Krasnici thot se kërkesa për blerje të tokave në këtë fshat është rritur së fundmi, pasi Delocje është ndruar në vend turistik.